SPAK mund të arrestoj presidentin, kryeministrin, ministra, deputetë, kryetar bashkie, çdo funksionar të lartë të shtetit. Ish-deputeti Partisë Demokratike publikon videon që nxjerr zbuluar Lulzim Bashën. Ta shoh dhe jurikim. Ish-deputeti Myslymurizi ka reaguar ashpër për zhvillimet e fundit, ku Basha propozoi për ndryshimet kushtetuese duke përmendur këtu edhe vettingun e politikanëve të cilët ja besoi SPAK-ut. Ish-deputeti shkruan se Basha po bie në kundërshtim me veten. Murizi ka nxjerr videon e kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili kohë më parë tha nga çadrat e protestës se opozita do të jetë një pengesë për kapjen e drejtësisë nga Edi Rama. Basha në 2017-ën ka hedhur akuzat të rënda duke thënë se projekti i vettingut është projekt mafioz, ku janë përfshirë diplomatë të lartë në Tiranë. Ja dhe reagimi i Murizit. U emocionova shumë nga propozimet e Lulzim Bashës, e Lul Bardhit dhe Garze Bashës për ndryshimet kushtetuese. Them propozimet të çiftit Bash-Bardhi, sepse shumica e deputetëve të grupit parlamentar nuk kanë asnjë dieni apo informacion se për çfarë bëhet fjalë. Sa njësi lokale janë propozuar, sa bashki urbane dhe sa bashki rurale. A ka ndryshim tek sistemi zgjedhor apo jo? Sepse sistemi zgjedhor ishte i sankcionuar në kushtetutën e prillit 2008, që Basha ka belbëzuar si gabim dhe ka folur me zëtë mekur si kur do të ndryshoj. Cilin sistem zgjedhor propozon Basha që të jetë funksional? Afërsisht i barabart në numër votash për mandat, sa më demokratik dhe t'i jap vlerë votës e qytetarve për të përzgjedhur deputetin që ata duan. Sa për dorëllisjen e menderve tingu të politikanve që doja lerë në dorë SPAK-ut, është një shashkë e pazarit të radhës së Ramës. SPAK-u ka të gjithapsirën ligjore në ndryshimet e fundit të ligjeve të drejtësisë së re të hetoj, nëse e ka presidenti, kryeministri, ministra, deputet, kryetar bashkie, çdo funksionar të lartë të shtetit, por SPAK-u dhe asnjë organ tjetër nuk mund të ndaloj asnjë shtetas shqiptar që ka mbushur moshën 18 vjeç dhe që nuk është i dënuar me vendim të formës së prerë për të zgjedhur ose për të zgjedhur me informacione të tipit sigurimit të shtetit të kohës udhëzve shpirtëror të tufës së spurdhjakëve që kanë pushtuar politikën shqiptare. Edhe ligji i dekriminalizimit, që ishte eksperiment i vetëm në Shqipëri, një lloj si reforma në drejtësi, është antikushtetues sepse cënon lirinë dhe të drejta themelore të individit në një shoqëri formalisht demokratike, siç pretendojmë se jemi nga 12 dhjetori 1990. Por nuk është ankimor nga askush në gjykatë kushtetuese sepse prej 4 vitesh nuk kemi patur gjykatë kushtetuese dhe se individët e larguar nga ky ligj kanë qenë të pis deri në fyt e nuk ka guxuar askush të bëj padinë nga frika e plasjes së llumit që kanë mbi kurisë. Dhe kur e dëgjoj nga goja e Bashës që pastrimin e politikës ja beson SPAK-u të Ramës, siç ka thënë prej 4 vitesh rresht, nga viti 2017, më vjen të përdor si sifon hale këto fytyra apatike, hermafrodite, pa karakter, pa dinjitet, pa burrëri, pa bes, pa nder dhe pa familje, që janë shëndruar si uturaku i Bashës vetëm për një karige në parlament. Dëgjojeni çfarë ka nga goja për reformën në drejtësi dhe për SPAK-u në Ramës në prill të vitit 2017. Luli që po e hasot bashkë me nukët dhe uturakët lëvizjes së tij. Ta dëgjoj dhe Garze Bardhi me Alfred Rushajn, Agron Gjekmarkajn, me Kreshnik Çollakun, Tomoralizoti e Blendi Kliçin dhe të gjitha ta pjestar të tufës që në këtë kohë kur demokratët gdhieshin dhe ngryseshin 90 ditë në çadër, këta nuk i ka parë kur kush se ku ishin. Kur të ketë pa kohë të lirë, ta dëgjoj dhe jurikim, se për pararësit e saj e ka fjalë. Ndërsa Luigi Sorega nuk besoj se ka problem, se Vlahutini nuk ishte nga Napoli, por shartes mes Beogradit dhe Bukureshtit.